Procedurat e ngadalcuara për evakuimin e afganëve që do të strehohen në Shqipëri për të paktën një vit, mund të bëjnë që ata të mos strehohen fare në konviktet e qytetit studentin e Tiranë, por të akomodohen menjëherë në strukturat hotelerie në zonat bregdetare. Deklarata u bë nga kreu i qeverisë Edi Rama në rezidencën studentore universitare numër 2. Rama u shpreh se nuk bëhet fjalë për të nxjerrë studentët për të strehuar në këto godina refugjatët afgan, por në një akomodim të përkohshëm deri në përfundimin e sezonit veror. Se po shtyhet ardhja e tyre për shkak të logjistikës atje dhe për shkak të frigorimeve dhe skedullit të durimit. Kështu që mund ndodhi që mund mos nevojitet në rast se do lirohen strukturat e të lire që kemi për gradin mbas sezonit. Por në gjitha rastet, to janë është rëndësi që të jetë qartë për gjithë që nuk bëhet fjalë për i studentët si refugjatët afganë për bëtë fjallë, i eshë për shkëzuar të dritare kohë për parës të studentët. Me gjitha të verën arshme, afganët pritën të transferohen sërish nga struktura hotelerie në godinat e konvikteve, pasi koha qëndrimit të tyre në Shqipëri do jetë të paktën një vit, kjo në bazë të vendimit të marrë ditën e djeshme në këshillin e ministrave, ku ngritet edhe task forca për koordinimin e këtij procesi, më në krye ministren e jashme Olta Gjaçka.